Mirëmbrëma të dashur shikues. I ftuari im i përsonte është një i ftuar special. Është miku dhe armiku im. Është miku dhe kolegu im në jetën e përditshme, po është dhe armiku im ideologjik. Personi që 2-3 vjet më parë do ta konsideroja kundërshtarin tim diametral pothuajse në çdo kaos, në çdo temë me cilën debatonim. Ai është Mustafa Nano, unë ju uroj mirëseardhje. Dhe me të sot do të bëj një bisedë që nuk do ta shihni në ekranin e MCN-s nesër, kështu që vendosëm ta ezaurojmë sot. Ai po më kthen vizitën pasi unë kam 3 vjet që vizitoj studion e tij. Po të thras tani me emër se në podcast rritet me emër. Nuk edhe ti ka ardhur më të shkurtra siç kam ardhur dhe unë. Shkora, po ti ke një cigare që do e pish pas herës. Po si Joe Rogan. Po të paktën kjo nuk është cigare, kjo është avullore. Është më pak e dëmshme se unë nuk dua t'i bëj reklam duanit. Muç, ku po shkon bota? Ku jemi? Jemi në luftën e tretë botërore? E kemi afër, e kemi larg apo ka filluar? Unë kam 2 ndjesi. Një ndjesi është kjo që situata është, unë jam 66 vjeçë, por situata është më e frikshme që unë kam jetuar ndonjëherë në jetën time. Por nga ana tjetër kam ndjesin tjetër që kjo është një lloj paranoje që kap të gjithë gjeneratat i kap. Çdo gjenerat ankohet në moment caktuar. Ka qenë më mirë më herët, ka qenë më mirë më herët. Kështu që kam frikë dhe egzagerojmë. Pra kam ndjesinë e egzagerimit, kam ndjesinë e shqetësimit real, shqetësimit që bën kuptim. Janë 2-3 luftra që si thua zmadhojnë shqetësimin. Është lufta dhe janë luftra që nuk duket edhe zgjidhja në horizont. Po një nga ato luftra është lufta e hershme, nuk është e sotme, kështu që ka qenë gjithmonë prezente, Palestinë Izrael. Kështu që atë mund ta heqim nga ekuacioni. Po dakor, mund ta heqim edhe për faktin se Palestina kurrë s'ka pasur ushtri që të konsiderohet një luftë e vërtet. Po me futjen e Iranit në lojë dhe të Shteteve të Bashkuara për krah Izraelit, besoj që situata është ndërlikuar shumë më tepër nga çka qenë më parë. Jo, unë me që kuptoj të parën dhe tani Trumpi, që për mua është një rrezikësi, por Trumpi nuk shkon deri në fund. Dhe ai emri që kanë vënë aty Taco, Trump always chickens out, kam përshtypjen që është Trumpi gjithmonë e drejtë në fund. Kam tregjet në fund. Kam përshtypjen që shkon shumë mirë, i rri mirë ai emër, sepse shkon deri në kufi, aty ku ti thua, ku mori fund bota. Dhe ai bën një tërheqje, si duket i ka teknika negociale. Edhe tani po duket që po gjen gjuhën e përbashkët edhe me Iranin, po gjen ka vënë tavolinë. Po gjen thua me Iranin? Po besoj se edhe Irani nuk është se do irracional të leadershipi i Iranit. Rreth parë mendojnë për veten e tyre, për kokën e tyre, sepse ato do vazhdojnë bombardojnë, të zhduken edhe fizikisht establishmentin. Rreth dytë mendojnë edhe për regjimin, regjimin që ata kanë ngritur, është regjim 50 vjeçar, kur kalojnë 50 vjet, u dhëm shumë atyre regjime. Kështu që nëse lufta vazhdon, ata e mendojnë edhe fundin e regjimit. Sigurisht ata mund të provokojnë pasoja nga më të rrezikshme edhe për tjerat në rajon. Edhe ndoshta edhe më gjerë, por regjimi rrezikohet seriozisht. Nga ana tjetër është Trumpi vetë që ka shumë se një arsye, për të tërhequr, edhe për të luajtur pak thuaç në mënyrë. Si mendon se do të zgjidhet? Nga cilat palë do të heqin dorë nga çfarë? Nga lista e kërkesave. Se ne në emisionin tënd i kemi vënë të dyja listat e kërkesave në ekran dhe kanë qenë totalisht papajtueshme. Jo, janë 2-3 kërkesa, po këto unë besoj që këtu Irani do tërhiqet, për armën bërthamore Irani do tërhiqet. Nuk e di nëse do tërhiqet për kontributin që ata duan të luajnë akoma, duan të jenë lojtarë i rëndësishëm në rajone, kur vjen puna te Hezbollahu, në Yemen, duan të luajnë një rol. Me fjalë, ti mendon që arma bërthamore potenciale e Iranit është arsye e vërtetë e konfliktit? Jo, gjë është komplekse, por kjo është një shqetësim amerikan që nuk është se ka lidhur me Trumpin, arma bërthamore iraniane. Ka lindur. Jo, dakor, shumë gjëra kanë lindur me presidentë të tjerë, po jo detyrimisht kanë qenë të sinqerta dhe të ndershme. Jo, po këta gjatë kërkesat amerikane. Gjatë disa negociatave që u bën midis Shtetit Bashkuar të Amerikës edhe delegacionit iranian, një nga anëtarët e delegacionit iranian, unë kam dëgjuar zëvendës ministrin e jashtëm të Iranit,
e cili tha, po, ne pranuam aty që ne kemi arritur të pasurojmë uraniumin deri në masën 60%. Kjo është e vërtet, se ka mohuar kush. Edhe nga kjo përqindje deri në përqindjen e dur, kupton që është përqindja e dur për të prodhuar bombë rrethamore, që është mbi 90%, duhen më pak, nëse ata janë të lirë të pashqetësuar, duhen më pak se disa javë për të shkuar. Kështu që shqetësimi duket real, kupton. Duke edhe njeri që retorikën iraniane, vdekja Amerikës, vdekja Jo, në kisha fjalën këtu, në korrik të vitit kaluar pati një luftë 12 ditore. Shtetet e Bashkuara deklaruan që kishin bombarduar me predha speciale avioni që nga ato që depërtojnë betonin, depërtojnë deri në nuk e di se sa, në 15 metra thellësi, ndoshta. Deklaruan se I kishin shkatruar implantet. Edhe sot madje Trumpi flet për pluhur bërthamor, për pluhur uraniumi. Të groposur diku thot që duhet të lejoj Irani që ta zhvarrosim edhe ta marrim ne për arsye sigurie. Kam përshtypjen që Pra, nuk mund të thuash se kjo lufta e dytë e madhe që zgjati një muaj e gjysmë dhe që është vetëm në moment pauze tani, mund u bë për arsye të armës bërthamore. Pretendimi I Trumpit dhe I administratës së tij se me bombardimin që u bë, programi bërthamor I Iranit mori fund, u neutralizua, ishte propagandistik. Okay. Sepse edhe vet Trumpi nuk e di se a ka bërë dëm dhe çfarë dëm I ka bërë. Madje gjitha gjasat janë që nuk ka bërë dëm, nuk ka bërë asgjë. Dhe ato, le të themi, implantet e prodhimit e pasurimit të uraniumit dhe prodhimit të bombës bërthamore janë zhytura shumë më thellë se sa efekti I bombës I përmendet ti. Kështu që unë mendoj që ky është një shqetësim. Pastaj ti mund të futesh këtu në ekuacion edhe le të themi edhe faktorë të tjerë. Një mund të jetë egoja e Trumpit. Trumpi bëri atë Venezuelën, e bëri me metoda kështu hollywoodiane, brenda një nate, pa viktima, pa kosto. Edhe tha, bë dedikos tani, po marr lukën edhe po futëm të gjithë, mi po Irani nuk është Venezuela. Unë kam përshtypjen që në Washington nuk e njohim mirë lindjen e mesme dhe nuk e njohim mirë do botët të tjera, qytetërimet e tjera, që përkasin feve të tjera. Njohim mirë perëndimin dhe këta operojnë gjithmonë me logjikën që funksionon në perëndim, në botën e krishterë, po kur shkon matan, kalon kufirin dhe shkon në botën tjetër, aty ka një logjik tjetër, aty ka një standard tjetër, aty ka një ethos tjetër, aty ka një raport tjetër edhe me jetën, kupton? Iranianët ose përgjithsisht muslimanët jetën edhe përsa kohë mbeten mbi tokë, e quajnë thjesht një udhëtim të parëndësishëm, pjesën më të rëndësishme të ekzistencës tyre, që ato e quajnë përjetshme, është mbas vdekjes, me vdekjen fillon gjëja. Gjë që në botën krishtere nuk ekziston. Po kjo I komplikon gjërat për ata që duan të bëjnë luftë me Iranin edhe me vendet muslimane, sepse motivimi apo le të themi shplarja e truve në terma po deshe nacionalist, po deshe, po sidomos fetar, është një gjë shumë e rëndësishme në një përplasje edhe me një superfuqi. Më kujtove tani një batut të katares nga dimri I madh që është edhe në film, kur flasin dy generalet rus, sovjetik më sakt, edhe njëri kundërshton mbylljen e bazës, tjetri I thotë që e kupton që për këtë cop tok këta janë gati të digjen të gjithë të gjallë. Po, ja, do të digjeshim edhe ne. Ne, jo se donim, por sigurisht nuk do të donim, por do ta bënim nëse do të vinte punat e por në Iran, ajo përqindja që është në favor të establishmentit dhe që mbështet establishmentin, ato janë njësoj, të gatshëm të japin jetën. Kështu pjesa tjetër jo, se aty ka dhe një pjesë madhe laike. Por establishmenti është I fortë. Mendon se ka rol Izraeli në paqen e Iran-SBA? Apo mund ta vendos SBA duke parë interesin e vet pa pyetur për Izraelin? A ka rol të paqja apo të lufta? Të paqja, se luftën në pam që kishte rol, se u fut Izraeli që u fut Amerika. Po a mund të lejoj paqen dhe si mund ta lejoj paqen? Apo nuk e pengon dot? Jo, ekziston narrativa sipas cilës Trumpi në të rreqë për hunde Netanyahu. Besoj që edhe ti e ke bërtën anti gjë. Po. Unë sot jam për të bërë pyetje. Jo, më pse? Ky është roli aty, vetëm bën pyetje, nuk jep të do të respektoj se ka ardhur për herë të parë, duhet të flasësh ti, unë bëj pyetjet. Po jo, po në studion tim unë nuk thosë bëj thjesht pyetje. Po, e vërtetë është bëj debat. Kështu që unë mendoj që roli që luan Izraeli në politikën e jashtme amerikane është I hershëm, edhe ka burimin rreth parë tek një lloj
detyrimi që ndjen administrata amerikane për ta mbajtur gjallë atë shtet që e prodhoi vetë bashkë me anglezët, bashkë me të tjerë. Po edhe një prani e rëndësishme, jo në terma numerik, por në terma le të themi esencial, cilësor, në terma të parave, edhe të ndikimit publik që kanë hebrejnë dhe që fotut, si duash quajti në Amerikë. Pra janë, po janë shumë të fuqishme, dhe janë më fuqishme se sa, për shumë në Amerika, nga rreth 3 milion musliman, roli tyre, edhe mund të jenë numëresh më i madh se numri i hebrejve në Amerikë. Por roli i hebrejve është jashtëzakonshëm, është më i madh se roli i muslimanëve, është më i madh se roli i të zinjve, njerëzve me ngjyrë. Pse? Sepse është një rol që është konsoliduar tradicionalisht, kanë para në duar, kanë industri të rëndësishme, kanë sektor të rëndësishëm të jetës, le të themi, edhe të propagandës, edhe të medias. Kështu që shpjegohet edhe të politikës. Jo, që shpjegohet ndikimit patjetër, po domethënë a mendon se do të arrihet paqja pa Izraelin apo thjesht jo, po duhet kur të vijë ajo ditë do jetë edhe Izraeli dakord? Jo. Pra, dua të përgjithësoj këtu në podcastin tënd narrativin që thon Amerika bën çfarë do Izraeli. Thon kazomaj është e kundërta. Izraeli bën nëse ky i kanoset Netanyahu bëhet si pul. Po ky Amerika ka interesat e veta, do ta fitojë luftën, do ta fitojë luftën edhe për të dëmtuar pak Kinën, edhe për të manifestuar pak le të themi leadership në botë, sepse domethënë po thua që kur tha Marco Rubio ne hym në luftë sepse do hynte Izraeli dhe po hynte Izraeli do kundërpërgjigje Irani, nuk e tha seriozisht, nuk kishte drejt ose bëri propagandë. Gënjeu. Izraeli po bënte një gjë që ata e donin, ta bënte. Edhe me siguri e ka bërë me lejen e këtyre. Por ka rënë dakord që do dalim sigur po e bëni ju, sepse nuk duam që reputacioni amerikan të plasaritet apo të komentohet në luftë. E nisët ju, ta zëm se e nisët ju. Besoj që janë marrë vesh për këtë gjë. Mendon se shqetësohet Amerika për reputacionin e vet kur bën një ndërhyrje ushtarake? Domethënë në përshtypjen time, nëse do kishte këtë shqetësim, nuk do kishte bërë një 50 ndërhyrje ushtarake gjatë 60-70 vjetëve. Të mendon se gjitha ndërhyrjet ushtarake ka qenë ndërhyrje të gabuara, ka qenë ndërhyrje të poshtra, kriminale? Po patjetër. Që të gjitha? Me përjashtim të Kosovës. E keni bërë këtë bisedë. Po pse ne përjashton Kosovën? Edhe një herë atëre. Me që e kam thënë podcastin tënd, po në emisionin tënd, po e them prapë në podcastin tim. Duke sur trama shpëton nga një konsekuencë jo, shiko pse strehë. Raport një mund të kesh me nacionalistë shqiptarë, Kosovën përjashtoi. Ja, të vëm disa arsyetime pse duhet ndërhyrja në Kosovë dhe pastaj më gjeti një rast tjetër në botë ku aplikohet i njëjti skenar, i njëjti standard. Jugosllavia vinte nga një fazë dizintegrimi, nga 6 republika, secila kërkonte shkëputje. Asnjë republik nuk donte të jetonte në një federat me serbët. Mali i Zi ishte i vogël, eventualisht fitoi kohë derisa e mori dhe Mali i Zi pavarësinë. Serbia ishte përgjigjur me dhunë. Pak dhunë në Sloveni sepse rruga kalonte për nga Kroacia, ishte e komplikuar. Dhunë më e gjatë luftë 1 vjeçare me Kroacinë, 3 vjet luftë me Bosnjën, qindra mijë të vrarë, i vinte rradha Kosovës, pas Kosovës ishte Maqedonia, prap për arsye gjeografike ishte Maqedonia më larg dhe prap shpëtoi Maqedonia për shkak të gjeografisë. Tani bota e kishte përpara syve përsëritjen e skenarit Bosnjës. Dihej që ishin vrarë 8000 burra dhe djem në Srebrenicë. U pa i njëjti skenar, rrethov fshatin në formë patkoji, detyroi të ikin, qofsa nuk ikin, vriti, digji, përdhunoi, nguli bajonetën, bëj ç'të duash. Në 2 milion banor, të ikin 1 milion refugjat, 50% e popullsisë, siç erdhën praktikisht në Shqipëri dhe ata që ngecën në Maqedoninë e Veriut, sigurisht që për mua ishte gjenocid. Dhe spastrim etnik bashk. Për diplomacinë perëndimore, edhe për letrat akademike perëndimore, Kosova ka qenë e serbëve. Në ç'kuptim kuptim ka qenë e serbëve? Historitë që lexohen në perëndim gjithmonë i kanë mëshuar ide, sepse që Kosova është serbe. Në po flas për historiografinë serbe, sepse ata Shqipëria ka qenë otomane. Dikur fitoi pavarësinë, edhe Amerika na mbështeti kur ne morëm pavarësinë. Okej, pra, morë pavarësinë e Shqipërisë. Po pra, jo të Kosovës.
Po mirë, patjetër, vjen një ditë që të marrësh edhe pavarësinë e Kosovës nga Jo, po ideja është nga Serbia. në ndryshim nga republikat e tjera, e para punës ishin republika. Ndryshim nga republikat e tjera, shqiptarët nuk i kishin këto letrat, këto kredencialet që patën republikat. S'kishin republikë dhe edhe nuk kishin pretendimin historik, kredencialet historike që toku përket 100% shqiptarëve. Nëse lexon Noel Malcolmin është shumë dashamirës me le të them me sojën e shqiptarëve. Edhe ai ka bërë një libër për Kosovën, unë do të sugjeroja që të gjithë ta lexoni, është libër i rëndësishëm. Edhe nuk kam parë zëra, le të themi, kosovare apo shqiptar, edhe akademik, që të kenë shprehur mosmiratimin e tyre lidhur me ndonjë tezë të hedhur në atë libër. Edhe teza kryesore e atij libri është që Enoi Malcolmi, që është shumë i ftohtë, edhe në fakt unë kam vënë edhe që midis rrethave, madje edhe te rrethtat vet, ai ka një lloj pro-shqiptarizmi, që nuk e ka emocional, që e ka është i natyrës akademike. Okay. Pra, në fund fare i thotë, është pak si fol me shqiptarët. Por teza e kryesore është që ky vend ka qenë historikisht i të dyja palëve. Okay. Edhe se të gjë i të dyja palëve. Okay. Po, kjo është teza. Patjetër. Edhe po dhe i të dyja palëve është edhe sot. Kanë të drejta kushtetuese serbët, megjithëse janë një pakicë ekstreme. Kanë drejta kushtetuese, por tani ajo është një histori e mbyllur. Jo thjesht sepse shqiptarët aty po sillen si organ të tyre, po edhe vetë serbët po pajtohen gradualisht me idenë, duhet ta theksoj këtë që kanë garanci kushtetuese që nuk i kanë shqiptarët në Maqedoni për shembull. Okej. Serbët e Kosovës i kanë. Dakor, po ata akoma ka pas në OKB, në Këshillin e Sigurimit, ka pas një, le të themi, një letër, nuk e di si quhet, një rezoluta e fundit që bërë për Kosovën, e cila akoma dhe sot e njeh jurisdiksionin serb në Kosovë. Okay. Po mirë, unë ta thash këtë gjë, ta kam thënë dhe në emisionin tënd. Po kjo pse u nga pikpamja e drejtës ndërkombëtare, ndërhyrja e NATO-s në Kosovë ka qenë e paligjshme. Patjetër, sepse s'ka marrë votën e Këshillit të Sigurimit, ka vënë vetën Kina dhe Rusia. Patjetër. Unë të thash moralisht, sepse folje për reputacion të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Prandaj unë të thash që ky është rasti që e nderon, kurse të gjitha të tjerat e turpërojnë Amerikën. Tani pse ky rast e nderon, ndërkohë që lufta ka qenë ilegjitime, ndërkohë që fjala vjen ndërhyrje që bëri Obama, administrata Obama në Libi, që ishte me miratimin e OKB-s, në pas ka qenë luftë e gabuar, sepse në Kosovë po ndodhte gjenocid dhe spastrim etnik dhe lufta e ndaloi dhe ktheu paqen në Kosovë. Kosova sot nuk është në luftë, Kosova sot nuk është Libia, nuk është Iraku, që nuk dihet kush qeveris, cili fisk kontrollon cilën lagjet Bagdadit apo të Tripolit. Ku hidhen nerë puset e naftës edhe s'dihet kush i hedh nerë. Dhe kur zbritën trupat amerikane në Kosovë, siç më ka thënë një shoku im nga Kosova, edhe gomat e makinave u kanë puthur banorët. Këtë dashuri për amerikanët ti nuk e gjen në vende të tjera të botës. Nuk e gjen në Irak, nuk e gjen në Afganistan. Në Bagdad gjetën njerëz që pritën me. Po mund të gjesh 2, 3, 10, 50, siç ka gjetur Italia në 39 kur ka zbarkuar në Shqipëri, po nuk mund të thuash që gjithë populli shqiptar ishte i lumtur që po vinte Italia. Okej, po si do të qoftë, nëse ti tani luftë të qenë unë e quaj luftë të drejtë, ligjërisht e paligjshme, në kuadrin ligjor, pa diskutim. Por moralisht e quaj të drejtë sepse ndaloi gjenocidin. Po mund të thuash që Amerika ka bërë luftra shpesh herë të gabuara dhe nuk ka bërë llogaritë të dhura sepse konflikti ka zgjatur më shumë se sa duhet. Por jo se ka qenë luftra të... Këtë unë e kam vështirë ta besoj, që në shteti më i madh i botës, që ka potencialin më të madh akademik të inteligjencës, të ushtrisë, nuk di të bëj llogari dhe llogaritë dalin kaq shpesh gabim. Këtë se kuptoj. Luftën në Irak, unë e quaj një luftë, le të themi të... Ja në Irani, ti mendon që kanë bërë llogari gabim me Iranin? Sigurisht, gabim. Unë mendoj që të gjitha llogaritë janë siç i kanë bërë ata. Ata menduan... Ata kanë hyrë në luftë për të shkatërruar Iranin, jo për të ndryruar regjimin. Kastriot, ata menduan që mbas vdekjes së liderit suprem të Iranit, që e goditën menjëherë, në goditjen e parë, ata thanë që pjesa tjetër e leadershipit do dorëzohet, do thotë, hajde tulemi në tavolinë. Edhe në mënyrë kaq naive e kanë menduar. Në fakt nuk ndodhi kështu edhe nuk kishte se si ndodhte kështu. Shiko, po ti vetë sa po the që ajo botë nuk është e njëjtë me botën e krishterë, njerëzit nuk mendojnë ndryshe, nuk kanë të njëjtin konstitucion mental, shpirtëror
e shohin ndryshe jetën dhe vdekjen, dhe këtë që e di ti, besoj që e din edhe ca ekspert në Shtetet e Bashkuara. Do të thënë kanë me mira ekspert në CIA, në agjencitë e tjera të sigurisë, në departamentin e shtetit që i bie Ministria e Jashtme, në për akademi, në për universitete, ka 3.000 universitete ai vend. I kam atë gjë, ka pas le të themi Nuk është pati zëra kundër që e paralajmëruan edhe këtë që thua ti. Jo, pa ishin zëra të tjera më të shumë, ishte pjesa diaspora iraniane, që është diaspora laike, mirë integruar në perëndim edhe po të shoh që nga pa Pinjolli Shaut. Diaspora ka 50 vjet të shkëputur, çfarë di diaspora për atë? Ai Pinjolli Shaut, sa mirë që ma përmendë, dje e kanë përzënë në Itali këta opozitarët e tjerë iranian. I kanë thënë që na kujton një të kaluar as pak të lumtur dhe as pak krenare. Dëgjoj, un kam dëgjuar edhe le të themi edhe komedian është një Max Amini me origjinë iraniane, që është shumë i famshëm si komedian, dhe i thoshte që 80% e Iranit nuk e do regjimin, pastaj është vetëm një pjesë e vogël, një pjesë tjetër pastaj është midis. Edhe ai e konsideronte luftën e Amerikës një gjë providenciale që do shpëtoj me miliona iranian, një herë mirë. Kështu ka pas zëra të tjetër që kanë qenë të shumtë. Edhe besoj. Edhe mendojnë që këta e kanë bindur jo, po janë zëra, nuk është se janë të zëra, se këta janë zëra të lëshuar kështu, do në mënyrë randomike, po janë zëra nga profesorë që janë me origjinë iraniane, mund të kesh në CIA me origjinë iraniane. Kur Trumpi thotë që do ta shkatërrojmë si qytetrim që mos rikthehet më kurrë. Kur Pete Hegseth thotë mos keni mëshirë, mos merrni robër. Kur thonë të gjithë që ne jemi në një luftë të shenjtë, nga Netanyahu deri te Paula White në këshilltarja e Trumpit për çështjet fetare. Ti prap mendon që këta gabojnë? Gjë e para punës është pak e çuditshme, më thonë që në bisedë me ty mbrojtësi Trumpit po dalon aty del kritiku i Trumpit. Nuk je i vetmi. Nuk je i vetmi, është pa drejt. Shumë armiq të Trumpit sot janë aleat të fortë të tij. Jo, po të gjohte këtu je ti gabim, nuk është se jem un gabim, mos më mbroj Trumpin. Po mund të jem un gabim, po prandaj jemi këtu për përplasur ide. Bile ti do të gjesh një rast se të bësh një kështu mea culpa, pse e ke mbrojtur Trumpin për kaq kohë. Se nuk është kjo lufta e gabuar që po bën ai në Iran, se un bëj pjesë ata që mendojnë që është luftë e gabuar, dhe këtë kam shprehur, si e di këtë. Po. Edhe nuk është ky gabimi i Trumpit që do t'i bënte njerëzit ty, Tucker Carlsonin, e Candace Owen, nuk e më bënë një radhë me këta. Joe Roganin që janë bërë, me fjalë, jeni kujtuar me shumë Taylor Green, jeni kujtuar shumë vonë, opton edhe nuk e di pse vetëm kjo lufta ju ngacmoi, nga ka ndodhur gjëra të tjera, opton impresionante nga administrata Trump. Në fakt nuk është vetëm ky zhgënjimi me Trumpin. S'është vetëm ky. Po ti numëroj un po. Unë me këtë rast kam parë që të shfaqësh kritika ndaj Trumpit. Kjo është më e rëndësishme, por unë mendoj që jemi në luftën e tretë botërore, sigurisht unë për këtë do merrem, me këtë do merrem, për këtë do përkas. Aq më tepër që mund ta diskutojmë pak më vonë, Shqipëria po tërhiqet zvarr në këtë luftë. Jo, më s'ka lidhje. Shqipëria nuk po tërhiqet tani. Shqipëria ka marrë vendimin e gabuar. Unë do flas pak nesër për këtë gjë. Në programin Arnautistan. Ka marrë vendimin e gabuar për të pranuar disa mira mujahidin. Po e di. Në Shqipëri. Ka marrë vendim shumë herë, nuk ka qenë Berisha. Ka qenë Berisha, por nuk ka rëndësi shumë se të njëjtën vendim do merrte edhe Rama, po ishte në atë periudhë. Po dhe e ka marrë më vonë Rama. E ka marrë më vonë. Ka shtuar numrin. Kështu këtu un jam i zemëruar, me establishmentin politik shqiptar që mjafton të thotë Amerika një gjë, edhe këta janë njerëz pa principe, këta nuk kanë kredo të tyre, nuk kanë kauza të tyre. Mjafton të thotë Amerika një gjë, sidomos kur janë në pozita të vështira dhe duan të, si të thuash, aleanca me Amerikën apo me Trumpin apo një fotografi me Trumpin, u intereson shumë sepse mund të punojnë funksion të imazhit që duhet të kenë Shqipëri, të pak spaku. Në këto rrethana janë të gatshëm të thonë Amerikës po për çdo gjë. Ai ka qenë një vendim i gabuar. Se zhduan disa mira iranianë aty në Mans, edhe që janë të lirë të bredhen gjithë Shqipërinë, e që ne nuk i njohim, e kemi të paskeduar. Unë supozoj që janë të paskeduar sepse janë amerikanë. Ne kemi drejt hym atje. S'kemi ne drejt hym atje. As i gazetar nuk mund të bëjë, le të themi, reportazh
është një sekte ezoterike, kupton, i frikshëm. Edhe këta kanë rënë dakord. Kanë rënë dakord që fillim. Edhe ata mund ta mbeten për 100 vjet. Po s'është vetëm kjo. Ti mendon që Shqipëria në këtë moment ka refuzuar hapësirën ajrore dhe bazat për Amerikë? Unë mendoj që nuk e ka. Jo, nuk e ka refuzuar dhe s'ka ndërmend të refuzojë. Besoj se po nuk mendon që ofrimi i bazave dhe hapësirës ajrore është përfshirje në luftë? Po qëse përfshihesh me Amerikën në një vend i vogël, unë nuk mendoj se unë mendoj që ishte e gabuar, po edhe pse u bë gabimi, nuk është se do ketë ndonjë kosto për Shqipërinë. Ti mendon që nëse avionët amerikanë nisen nga Kuçova, Irani nuk do ta shikojë Kuçovën si një bazë që duhet të Irani. Dgjoj, prellet edhe armatimet që ka Irani nuk arrin dot deri në Europë. Arrin. Jo, nuk arrin. Po. Madje përpara se të goditej baza amerikano-britanike, më saktë në Oqeanin Indian, në Chagos, Diego Garcia, eksaktësisht e quajtur, po dihej me siguri që raketat iraniane kapin Shkupin, Prishtinën, Romën, më tej se Roma nuk shkojnë, Milano nuk e kapin. Nuk e di, Vienën nuk e kapin. Ndoshta ashtu si thua ti, po me Po është botuar harta me rrezën e goditjes. Shqipëria është brenda, Kuçova po e po. Jo, po si do qoftë dhe sigur të jemi brenda, nuk besoj se ata do të bënin gjëra të tilla iranianët, sepse do të jepnin do shpëten si casus belli, si një excuse për amerikanët, pastaj që të bënin të zhdukte qytetërimin e Trumpi. Jo për hatrit të Shqipërisë. Jo për hatrit të Shqipërisë, jo. Po pse s'po e bën Amerika për vendet e tjera të rajonit që kanë bazë amerikane dhe po goditen sistematikisht? Nëse aty në rajon ndodhi diçka që ata e kishin futur në llogari, kupton. E di që të gjitha dini përpara se të lëshonin bombat. Po pse do bëj përjashtim Shqipëria, se sigurisht nëse nisen avion nga Kuçova bëhet objektiv për të goditur. Me thënë drejtën, unë nuk e shoh që Shqipëria të rrezikohet në këtë histori. Është larg Iranit, është në Europë dhe hapja e luftës në Europë do të ishte një ngjarje tjetër, nuk do ishte si le të themi si një predh që ra në Arabinë Saudite apo ra në Oman apo ra në Emiratet e Bashkuara. Në çpik duhet i themi jo Amerikës, ta zëm. Po e marr më thjesht akoma. Ngushtica e Hormuzit është aktualisht e mbyllur. Të dyja palët e vijnë fajin njëra tjetrës. Irani thotë që po e mbyllun sepse jam gjendje lufte dhe më vinë luftaniet amerikane. Amerika thot e ka mbyllur Irani, ka bllokuar tregtinë botërore. Dia apo pardje Irani ka thënë që mund të kalojnë anijet Çistern, por në pjesën që ujërave territoriale që i takojnë Omanit. Tani nëse Amerika na thot Shqipëria ato 2 luftanie që ke, atë 4 siluruse dhe se në ndet se s'kemi më. Atë që ke do ma sjellësh në Hormuz, se do hap Hormuzin. Duhet shkojmë? Jo, nuk besoj duhet shkojmë. Ne bëjmë gabime edhe me këtë bordin e paqes. Ne jemi një vend evropian, pjesa e madhe e Europës, nuk e snoboj edhe bordin e paqes. Ne nuk duhet shkonim. Por ne patëm kryeministë që patin nevojë për një fotografi me Trumpin, për të takuar me Trumpin, për të ofruar, për të rregulluar, për të nisur marrëdhënie, sepse ishte një moment në cilin ai për arsye që unë akoma si kuptoj ishte prishur pak me administratën amerikane. Edhe ai bëri 2 gjëse të mëdha. E para i dha Sazanin të bijës së Trumpit, që me sa duket nuk ishte mjaft, edhe nënshkroi pjesëmarrjen e Shqipërisë në bordin e paqes. Mos thuaj Sazani se ka dhënë edhe Zvërnecin, nuk i ka dhënë vetëm në një paketë. Kjo është çike edhe pa drejtë, sepse aty u dha, duhet parë është dhënë përputhje me ligjet apo jo, por aty do bëhet investime, nuk e kam të merak. Por pse u dha atyre mund të jepë një tjetri. Po Xheret Kushtin e ka treguar vetë se si ka ndodhur. Është me video. Edhe ka thënë që po udhtoja me anije me miqtë e mi Rothschildët dhe ishim në Adriatik. Dhe njëri prej tyre më tha, këtu përballë është Shqipëria, kryeministri është simpatik, do që ta thrasim? E thirrëm dhe erdhi kryeministri i Shqipërisë. Biseduam, ishte djalë simpatik, ishte artist, ishte piktor. Më tregoi vizionin e vet për Shqipërinë dhe më ftoi që të investoj në Shqipëri dhe i thash që okay, sot nuk kemi kohë, nuk e bëjmë dot, po unë do dërgoj njerëz që ta shikojnë. Dhe çova njerëz dhe pas Sazanin, edhe përmes njerëzve. Dhe Zvërnecën dhe është dakord. Pra oferta ka ardhur nga Edi Rama. Ku s'ka ligje këtu në këtë mes. Këtu s'bëhet fjalë për ligje. Jo, është kel në ligj në këtë mes. Patjetër mos ka kompeticion, s'ka konkurrencë, s'është bërë ofertë. E po nuk kam hyrë shumë te bata ligjore këtij veprimi. Jo, më ka që thjesht është në teori ti Muçnano dhe Xheret Kushteri duhet jeni të barabartë para ligjit, po duhet bëni ofertë. Oferta më e mirë çpallet fituese. Ajo është vendosur.
ta marrë gjërat kushtër. Atëre i shtohet anomalisë që unë sapo e parashtrova. Sipas cilës opton këto vendime që merren vetëm jo në funksion të interesit publik. Interesi publik do të jetë aty sepse do të bëhet investim. Por vendimi merret jo në interes të opinionit publik, po merret për, le të themi, për të riparuar imazhin tënd që e ke të dëmtuar në një moment caktuar. Siç e pati Rama, që thash. Edhe këtu, po ta vësh re, asnjë nga klasa politike shqiptare nuk ka ngrit zërin që të nënvizojë faktin e, le të themi, ky vendim është marrë në mënyrë ligjore, duhet shkon në parlament, nuk është puna e kryeministit, asnjë që të gjithë janë dakord. Ka një lloj nënshtrimi kështu kolektive. Këto janë gjithë kështu lakej të shkallës së frikë se shpallen anti-amerikan dhe antisemit. Jo, tani do fillojnë paketa ligjore antisemite. Antisemitizmin e fut kotu. Problemi është jo se fut kotu. Shiko. Jo, më fut gjithmonë. Shiko, ka një 2 ditë, të paktën 2 ditë që kam dëgjuar unë. Më tha Aulon Kalaja në emisionin e tij ku ishte i ftuar, më tha ti tha dhe 20 të tjerë tha jeni në një listë personash jeni në survejim nga departamenti, drejtoria, çfarë kanë këta antiterror, si propagandisti i Iranit. Pastaj e ka thënë Altin Goxha, e ka thënë Gjergj Thanasi, e ka thënë Orsi Azexhi. Jo, shiko, unë besoj. Ja ta them çfarë besoj. Unë nuk besoj që jam unë proksi iranian, se nuk jam, se unë këtë e di, s'ka nevojë ta besoj. Jo, po ti nuk besoj se amerikanët do merren tani me një shqiptar. Jo, amerikanët, jo. Po kush? Jo, më merren këta antiterrori këtu. Këta që hetojnë për shembull një qytetar që quhet Baki Goxha, i shkojnë edhe e arrestojnë në Vlorë, e çojnë për ndjekje penale se ka ngritur flamurin e Palestinës. E kupton? Këta që merren, që filtrojnë edhe tifozët shqiptar në stadium kur luan Shqipëria me Izraelin. Se e kanë bërë. I kanë futur njerëzit në rajon policisë pa ligj fare. Do jeni këtu derisa të mbarojë ndeshja, se përbëni kërcënim sigurie. Pse çfarë ishin ata? Përveç se ishin tifozë, musliman, po ndoshta kanë thënë një gjë në rrjetet sociale kundër Izraelit. Kështu që lista monitorimit ti thjesht sigurt që këta bëjnë, unë nuk e dia jam unë në listë. Edhe po ti më mos më ndryshon asgjë. Unë s'kam asgjë për të fshehur dhe asgjë për të tremur. Unë nuk e di se shërbimet sekrete tani ndoshta do bëjnë punën e tyre kur shohin njerëz që mbajnë qendrime me fjalëve pro Iranit dhe fillojnë dhe verifikojnë, janë qendrime apo janë shërbime. Mund të jetë punë e tyre kjo gjë. Po jo, nuk e kam shqetësimin pse emri mund të jetë në një listë personash që janë të përgjuar. Ta thash unë nuk kompleksohem se s'kan të zbulojnë tek unë. Lëvizje parash njëherë është sigurt që s'ka ku të gjejnë. Se do isha i lumtur po të kisha, sikur të mjepte Iranit sa lek duhet të thosha faleminderit. Jo, nuk do ishte, çfarë? Do ishte korrekte, të pranoj lek. Po jo sigurisht, po bëj batut. E kam fjalën që nuk kanë të gjejnë para se s'ka lëvizje parash në lëvizje mendimi nga ana ime. Po më patjetër, ti më thej që ke ndryshuar qendrim ndaj Trumpit dhe sot po përmbysen rolet madje, je ti më afër Trumpit dhe unë më larg. Kjo është e vërtetë. Jo, nuk jam afër Trumpit. Jo, jam afër se unë. Relativisht më afër se unë. Trumpit se unë në këtë moment jam në pajtim të plot me Trumpin. Për mua duhet shkarkohet. Urgjent. Edhe nuk ka për të shkarkuar, po dëshira ime është të shkarkohet urgjent. Por ama arsyeja pse më ndërpreme nuk ta sqarova dot pse janë shumë arsye që unë jam larguar nga Trumpi. Nuk është vetëm lufta e Iranit. Lufta e Iranit ishte që e derdhi gotën. Jo më larg se dje, dëgjova një video që është e vjetër, të paktën 2 vjet, e këtij që është Kash Patel që është sot drejtori i FBI-s, i cili thoshte unë ditën e parë do mbyll zyrën qendrore, 7000 veta aty nuk kam pse të jenë. Të shkojnë në terren të luftojnë krimin. Ç'është kjo që frym kot administratën, kërkojnë të bëjnë karrierë, të rridhen rroga, të kapin poste të tjera qeveritare. Ky lloj zotimi nuk është profesionale. Thua si që 7000 veta do di nxjerrë. Kjo është logjik që tani nuk e ka një profesionist. Po, për gërm. Nuk po them që 7000 veta duhet dilnin pa punë, se sigurisht nuk mund të bësh dënim kolektiv, nuk janë të gjithë fajtorë për situatën, nuk kanë punuar të gjithë njësoj. Por sot Kash Patel është më keq se para Arci. Në qoftë se ndjek historinë e gjyqit të Tyler Robinson, është një skandal. Një skandal. Vrasësit të Charlie Kirk. Se çfarë roli ka Pateli? FBI apo i drejton hetimet?
FBI e ka ndërtuar dosjen që ja ka dhënë prokurorisë që e ka çuar në gjyq. Nuk e di, ti ke edhe një dyshim siç ke edhe huqin për ta bërë mbasi ndodhi vrasja, që nuk ka për të zbuluar. Po. E tani kërkon opton lloj fakte të çuditshme për të konfirmuar dyshimin që ke edhe që qyshin kryetarës. Po ato i vesh një gjë po hetohet, do merret vesh, dalin her pas here opinione nga më të çuditshme, do kupton. Shiko, Kash Patel ka thënë qysh ditën e parë pun orësh pas vrasjes, kam përshtypjen rreth mbrëmjes, kur nuk dihej fare, kur sipas vet Kash Patel dhe të tjerëve nuk dihej kush ishte Tyler Robinson, sa ata të nesër nxorën fotografitë që me dhe me ke pa i jati dhe i tha hajde në shtëpi. Ai doli dhe tha vrasësi ka vepruar i vetëm, dhe unë të thash që kjo ishte zilja e parë që mua më ran tru. Sepse të njëjtën gjë ka thënë Allen Dallesi kur u vra John F. Kennedy në 63, ta vrasësi ka vepruar i vetëm. Dhe u bë çmos për ta mbyllur narrativën, madje ka dhe një memo të Edgar Hooverit, se u shpreh gabim jo Allen Dallesi, Edgar Hoover, se Dallesi në kishte hequr të JFK, që instrukton strukturat e tij të varësisë që publiku duhet të besojë që e ka vrarë Lee Harvey Oswald dhe ka vepruar i vetëm. Ky është dokument që tashmë është publik. Dëgjoj, në një moment saktuar, le themi trupa hetuese, në Amerikë, me sa di unë, ka për detyrë gjithmonë që ta informojë publikun her pas here. Po, mirë po, hetimi ka dinamikën e vet, kupton, dhe ti në çdo moment ti bën një lloj përditësimi me situatën, ti ke më shumë informacion, e ti çfarë thua në momentin e parë, nuk është të thënë ta thuash edhe mbas një muaji. Në momentin e parë ke dhënë një lloj informacioni, me informacionin që kam deri tani, po, ky ka vepruar i vetëm. Po pse ke këtë informacion pra? Këtë po them. Se që ta dish që ka vepruar i vetëm, duhet dish kush e ka bërë. Ti nuk e di fare kush e ka bërë. Si e di që ka vepruar i vetëm? Ore minimumi një makinë që e priste për ta çuar diku, nuk e kishte? Ku e di ti që se kishte? Tani ti po hedh dyshimin tjetër që ai këtë frazë e ka hedhur ose se ka qenë idiot, sepse nuk është bazuar asgjëkund, ose e ka ditur apo përpara se ndodhte ngjarja e ka ditur se si do ndodhte. Shiko, Kash Patel vet mund të jetë aktor, thjesht ka recituar atë që i kanë dhënë të shkruar. Ajo që shohun është kjo. Vrasësi që ka vepruar i vetëm nuk mund të dihej 7 orë pas vrasjes. Vrasja ka ndodhur në mesditë. E dyta, Tyler Robinson nuk është vrasësi. Për këtë tashmë ka prova balistike, ka provat ekspertizës që e shfaqsojnë. Sepse ose kam ndjekur plumbi i gjetur në qafën, ja the vetëm kaq u dy, plumbi i gjetur në qafën e Charlie Kirk nuk provohet që është qitur nga arma që supozohet që është e gjyshit dhe e kishte marrë ky Tyler Robinson. E para, nuk provohet që me atë armë është qitur atë ditë, se le gjurmë. Në faqet dhe në duart e tij nuk ka gjurmë baruti. Nuk provohet dot se si u gjend arma atje, për sa kohë e çmontoi, e futi në përxhepa, u hodh nga taraca, shkoi u fut në një lulishte me pemë, e rimontoi, e mbështolli me peshqir dhe e la aty, që tha këto janë qesharake. Çfarë thon avokat? Megjithëse pas ka çfarë thon avokatët e këtij? Avokatët kërkojnë që prova që ka ardhur nga një gjë që ata i quajnë administrata e agjencia për tuhanin eksplozivët dhe alkoolin, renditja ndoshta është ndryshe, po kjo është agjencia shtetërore që bën ekspertizën, kërkojnë që raporti i ekspertimit që nuk e provon lidhjen midis plumbit, predhes dhe pushkës të përdoret tashmë si provë e tyre në gjykim. I akuzuari e mohon që është vrasësi. Po, patjetër. Kjo do bëhet një gjyq aty. Ti nuk beson te sistemi amerikan, po besoj apo te sistemi. Do bëhet një gjyq dhe gjyqtarët ai mund të ketë, ne do takohemi prap. Ai mund të ketë në dorë Kash Patelin. Ne do takohemi prap, po nuk kanë në dorë gjyqtarët. Dhe nuk kanë dorë të gjithë të tjerët. Jo, si kanë dorë presidenti, shefat e shërbimit, i kanë dorë ca të tjerë. Po hajt po shojmë më thellë teori konspiracioni sot. Kash Patelin tani. Jo, më i kanë ca të tjerë, mbi presidentin. Amen. Do të japësh kuptim edhe kësaj që po lexojmë mbrapa shpinës tënde, konspiracion. Po mirë, atëherë ish kryeministri anglisë William Pitt Plaku
ka thënë prapa fronit të mbretit ka diçka më të madhe se vetë mbreti. Kryeministri anglisë kur në cilat vite? 1770, 1780, rrotull atyre viteve kur Anglia ka qenë në luftë. Me çka ka thënë ai? Prapa fronit të mbretit ka diçka që është më e madhe se vetë mbreti. Kjo është gjë e bukur për ta thënë edhe një zbulon një pjesë vërtetës, është gjithmonë e vërtetë, kupton? Jo gjithçka që ne shohim tonë është e vërtetë, i pjesë e vërtetës është dhe nuk duket, kupton? Është natyrën e politikës. Ne kemi edhe takime që bëjnë themi private, udhëheqës politik të rëndësishëm, Trumpi me Putinin. Private, pa prezencën e ndonjë tjetri, sido që amerikanët me sa diun ose me sa e kanë ditur të paktën, e kanë pasur edhe me ligj që detyrojnë praninë e dikujt tjetër. Trumpi është takuar vetëm për vetëm atë. Ku dim ne se çka ndodhen ne, kupton? Kështu që ndodhin gjëra të tilla. Por unë do doja që njerëz si puna e gazetit Shqipit, e fjalë atë që duket mos ta skualifikonin, ta quajnë garbage, ta hedhin, Do cila është ajo që duket? Qoftë në historinë e Charlie Kirkut, qoftë në historinë e Iranit. Çfarë refuzoj unë të shoh? Ora, ajo që duket është Trumpi është presidenti i fundit amerikan që është i shqetësuar nga retorika e Iranit dhe nga fakti nga roli që Irani luan në rajon. Amerika ka aleat Arabinë Saudite, por Arabia Saudite me Iranin nuk shkojnë mirë dhe nuk shkojnë mirë vetëm si shtetë nacionale, por edhe për arsye fetare, sepse brenda fesë islame, le të themi pjesa shi është armike e pjesës sunite. Edhe këta amerikanët janë rrethuar me Arabinë Saudite dhe me aktorët e tjerë sunit në rajon, përveç kësaj ata është muhabeti bomë për ta marrë që ne e bëm, edhe është aleanca me Izraelin, pra janë të gjithë këto faktorë që e ka shkaktuar luftën, ka gjë thjesht është. Kjo është ajo që duket. Po mirë, rol AIPAC-u ka në këtë mes? Po tani sigurisht unë thash roli që ka. Që mund ta përkthejmë shoqata njësisë Izrael-SBA? Përtej brenda, le themi, duke marrë konsiderat këtë shoqapo, duke marrë konsiderat dhe rolin që unë realizova pak më herët, që luajnë hebrejt në të gjitha fushat e mundshme, kanë universitete, kanë media, kanë nuk e di sa është numri i hebrejve të pasur, kanë kongres, le të themi, majtas dhe djathtas, për është dikimi i palishëm apo jo? Jo, është atë lobimin në Amerikë njifet tani. Po ata s'janë organizat lobimin, s'janë të regjistruar në bazë të fara të ligjit për agjendat e hoje. Ata e refuzojnë atë regjistrim. Ata janë një shoqat legale. Ka kërkuar John Kennedy i fundit edhe e psoi keq është ilegale si shoqat. Jo, s'është ilegale, por nuk pretendon që punon për llogaritë Izraelit. Prandaj nuk pranon të regjistrohet si organizat lobiste. Nuk janë lobistë ata formalisht. Ndërkohë që ata paguajnë fonde për 93% të anëtarëve të Kongresit. Kur vjen puna te Izraeli, ti ke demokrat, ke republikan, ti që dalë Schumer, që është lideri demokratëve në dhomën përfaqësuese apo senat, nuk e di ku është, një nga ato dyja, edhe kishte zemëruar një pjesë demokratësh. Roli atyre ka qenë pa të kuptueshëm. Tani ky rol po reduktohet, edhe po vjen pikpyetje, sepse opinioni publik, pjesa e opinionit publik që është kundër Izraelit në këtë moment për shkak të politikës Netanyahu është rritur në përqindje. Edhe sigurisht në Amerikë ti e di këtë gjë që nëse opinioni publik lëvizjet e partitë. Nuk janë si Shqipëri. Lëvizjet automatike. Patjetër që lëvizjet e partitë, por lëviz dhe AIPAC-u. Edhe ti nuk besoj se do më hosh që Izraeli është shteti i shumë përjashtimeve të mëdha. Njëri nga cilët Kastet nëse opinioni publik fillon dhe lëviz dhe jep shenja pa kënaqësi ndaj politikës që po ndiqet ndaj aleancës me Izraelin, edhe ky opinion publik nga 40 apo 50% shkon në 70% kundër kësaj politike, menjëherë çdo politikan amerikan është i detyruar të korrektojë trajektorin e politikës vetë. Jo, sepse nuk do të humbasë zgjedhjet. Po vjen zgjedhjet middle term tani. Mbi 90%, kjo është me statistikë që do të them, mbi 90% e garave për Kongres, për Senat, për Senatet e shteteve, legjislaturat e shteteve të Amerikës, të 50 shteteve, fitohen nga ata që paguajnë më shumë në fushat. Mbi 90%.
se sa po të duash ta gjejë eksakt sa është. Ti mund të shkosh në vende të Texasit, në vende homofobike të Texasit, e të vësh le të themi një gay si kandidat, e mund të paguash triliona dollar, ai gay nuk fiton kur gazetot. Po statistika është statistikë. Po nuk e di. Dhe opinioni publik, opton kur krijohet, nuk është aq e lehtë. Parat, unë e di, parat shërbejnë sepse parat janë propaganda për të bërë do para. Por kur krijohet një lloj edhe le të themi sentimenti pro-izraelit për dekada të tëra është krijuar edhe nëpërmjet parave, jo edhe nëpërmjet le të themi dashurisë të madhe judeo-kristiane që ekziston midis amerikanëve dhe izraelitëve. Edhe pra të gjithë komentatorët më të famshëm politik që e kanë mbështetur Trumpin në fushat sot janë kundër tij. Okej, pra ndërkohë në grupet e përfaqësuesve, pra të deputetëve apo të senatorëve në Kongresin Amerikan nuk e shikon këtë përqindje. Njerëz republikanë që ti dalin kundër Trumpit. Ata vetë kanë dalë. Ata janë zgjedhë Thomas Messi. Okej, ata kanë qëndrimet, Marjorie Taylor Greene. Ata kanë qëndrimet që kanë pasur dhe unë nuk besoj se tani kanë frikë nga Trumpi, por le të themi fluksi anti-Trump që është krijuar tani dhe brenda Partisë Republikane. Ti nuk mund që me para nesër Joe Roganin të ndryshosh mendjen apo Tucker Carlson të ndryshosh mendjen. Jo, po Joe Rogani nuk kandidon. Ti nuk kandidon, jo, po kanë rol. Fitojnë ata që Jo, po Joe Rogan ka rol. Tucker Carlson ka rol. E gjithë emrat që përmendëm ne kanë rol. Nëse këta do humbasin zgjedhjet të nëntor, çfarë do thuash? Republikanët. Jo, Thomas Messi, Marjorie Taylor Greene ka vendosur të kandidojë kundër Trumpit. Trumpi nuk e do. Po ajo do kandidoj. Marjorie Taylor Greene do humbasi zgjedhjet jo sepse është anti-izraelite, sepse është anti-Trump. Edhe kushdo që ka qenë kundër Trumpit, kushdo, pjesa e madhe kanë humb. Kanë humb. Trumpi ka. Po ti vetë po thuaj që ka lëvizur baza. Baza e republikanëve është më ajo që ka qenë, nuk është më solide pas Trumpit. Jo, unë ka shumë njerëz janë pa kënaqur. Nuk të mora republikanët. Jo, unë nuk e di nëse po rritë republikanët pra. Rritë Thomas Messi. Fola për opinionin publik amerikan. Po. Dhe opinioni publik, unë nuk e di nëse amerikan bën pjesë, po kryesisht bën pjesë demokratët dhe pjesa gri, pjesa që është, le të themi, independente. Që quhen ata. Pavarur. Se sa republikanë janë këtu, këtë nuk e di. Kjo është për të parë. Brenda Partisë Republikane bëhet çfarë do Trumpi. Partia ka pasur një sondazh, duke di cili organ e kishte bërë, po e publikoi CNN-i. Dhe dilte që ka një zhvendosje të fortë, shumë të fortë në të gjitha kategoritë. Domethënë ishin të ndarë republikan, independent, pra të pavarur, demokrat. Pastaj me grup mosha 9-50 mbi 50. Tendenca që binte në sy ishte pak nësi e madhe ndaj Izraelit. Grupi i parë ishin demokratët 9-50 vjeç, pastaj demokratët mbi 50, pastaj republikanët 9-50. Pra, ishte si të thuash, pavarësisht shifrave që ndryshojnë, diku humbja ishte 25%, diku 50%, tendenca ishte e njëjtë në të tëra kategoritë demografike dhe të ndarjes politike, kishte erozion. Okej, duhet parë erozioni që këta duhet fitojnë zgjedhjet. Duhet parë erozioni brenda Partisë Republikane. Edhe pastaj duhet parë, ti tani ke hequr dorën nga sentimentet pro-izraelite, por tani i ke zvendësuar ato me çfarë? Sentimente egërsisht anti-izraelite apo të kanë bërë pak më të ftohtë? Jo, më të duhet të jesh egërsisht, s'ka nevojë të jenë egërsisht anti-Izrael. Ata kanë nevojë të kthehet të thelbi ku ishin. Amerika e para. Do të bësh luftë bëje më. Po s'kam se të paguaj unë. Nuk kam se të vriten ushtarët amerikanë, se tani nëse vjen puna këtë ndërhyrje me trupa në Iran, Izraeli ka bërë të qartë që nuk do të çojë trupa. Izraeli s'ka çuar kurrë trupa në asnjë konflikt që ka bërë Amerika në botë. Amerika po, gjithmonë gati për Izraelin. Okej, të çojë trupa. Kjo ka edhe një logjikë që nuk ka çuar trupa me Amerikën nëpër botën. Izraeli është mjaftuar me, le të themi, me ndihmën edhe me asistencën ndërkombëtare që ka marrë, edhe përfshirja atyre në luftë, ndërkohë që është rrethuar nga armiqtë aty në lindjen e mesme, të përfshihet me Amerikën në luftra të tjera, do thotë bësh armike gjithë botën. Nuk ka pas momente paqe Izraeli, kur në botë ka pas luftë, Izraeli nuk ka dhënë asnjë kokë ushtari. Jo, më çfarë paqe aty gjithmonë është gjithmonë i rrethuar nga bisedë që kemi bërë edhe në studion. Ka më shumë ushtari Izraeli se sa Shqipëria. Shqipëria ka çuar ushtar në Afganistan, Izraeli jo. Dakor, i ka ushtrinë ka fort, e ka fort për arsye që dihen. Dakor, po s'ka çuar kurrë. S'ka çuar kurrë ushtar.
Okej, pra unë e kuptoj të që Kjo është që revolton amerikanët pra. Jo. Se shikojnë që nuk është e dyanshme marrëdhënia. Është vetëm e njëanshme. Parat ikin vetëm nga një drejtim. Armatimi vetëm nga njëri drejtim. Trupat që vriten dhe kthehen me arkivole apo siç e thon ata me qese trupash, me thas, body bags, janë vetëm në një drejtim. Gjë këtë punë e trupave dhe ndjeshmërisë ndaj ushtarëve të vrarë. Kjo është shumë e rëndësishme edhe luan shumë role edhe në politikat amerikane. Trumpi nuk besoi se do marrë vendimin për të futur trupat atje në terren, sepse në momentin që fillojnë dhe vritën ushtarët e parë, aty pastaj opinioni publik shpërthen. Ka një lloj ndjeshmërie të madhe. Do ta bëj. Unë them se do ta bëj sepse alternativa tjetër është bomba bërthamore. Që nuk e bën. Irani nuk nënshtrohet. Ata janë gati të vdesin edhe të mos e dorëzojnë ato pushtet. Mund të ketë, le të themi, mund të ketë një shpresë tjetër që bazohet tek një mobilizim i opozitës iraniane. Aty furnizojnë me armë opozitën. Të shpresë vjet. S'ndodhi. Po nuk Trumpi vazhdon të gënjej. Prap tha dje 42.000 të vrarë. E tha një 7 herë. Trumpi e ka pritur Netanyahu tani. Trumpi ka pritur të dhe ishte pak i zëmëruar me iranianët opozitarë që janë atje, që nuk shfrytzuan të rrethanë që këtë ndihmë të madhe që ai u dha, ndërkohë që bombardonte establishmentin, ata u fshehën nëpër shtëpi. Po ndoshta nuk kanë pasur armë, po duhet hedhësh armë atyre, besoj që mund të jetë një lloj varianti. Kanë pasur se e kemi biseduar këtë, janë vrarë 214 policë iranianë. Kanë pasur, unë kur flas për armë, ti do ndesh me regjim tani? Do tanke. Po në mos tanke du të kesh ca armë le të themi sofistikuar, jo s'mund dalësh me kabure tani për kundër një regjimi apo. Është bash kamikaze. Dhe pora regjimi i Iranit, a mendon që i ka rradhën Turqia? Ka një atësim shumë të fortë retorikave politike në muajt e fundit, midis udhëheqësve kryesor izraelit dhe ku nuk ka mbetur më pas Turqia, është kundërpërgjigjur erdhe Erdoani edhe Hakan Fidani, ministri i jashtëm. Turqia është një rast tjetër. Turqia nuk ka izolimin ndërkombëtar të Iranit. Irani ishte një, le të themi, regjim sui generis, kishte një dy aleat, Kinën dhe Rusin, aleat, le të themi, aleat, efektet e kësaj aleance, dukeshin të sa shkëmbime tregtare, por nuk edhe vetë Rusia jep dhe përshtypjen që nuk ka çfarë bëj me Iranin, nuk ka ç'i duhet Irani. Ka përshtypjen që Rusia po e ndihmon bashkë me Kinën. Po mund të japë ndonjë ndihmë, nuk e përjashtoj këtë gjë. Por është tjetër vend, ndërsa Turqia është një aktor i rëndësishëm, është me zë të rëndësishëm ndërkombëtar, ka aleanca gjithandej, ka aleanca me vendet europiane, me Amerikën ka qenë gjithmonë. Amerika ka qenë shumë e kujdesshme edhe ka qenë konstruktiv. Nuk mendon se mund të prishet NATO një ditë dhe Turqia të shpallet deli e zezë. Jo, pa Europa, ti mendon që Europa do ndjekë këtë logjikë që kjo është logjika amerikane, është logjika europiane. Ti mendon që Europa do futet në luftë për të mbrojtur Turqinë nëse e sulmon Izraeli? O nuk e di nëse rrethana do ndodhi kjo, do varet nga rrethana kur ndodhi. Do ndodhi siç ndodh zakonisht. Incidente të armatosura në kufi se Izraeli do shtrihet, do të marrë Libanin, do marrë Sirinë, do të vitet të dyert Turqisë dhe atje pastaj do ketë shkëmbime zjarri. Europa i tha jo Amerikës për Iranin, jo më për Turqinë. Po, i tha jo për të mos marrë pjesë në luftë, po jo për të dalë në luftë pro Turqisë. Për shkak të le të themi krizës që është krijuar, mund të prishet edhe NATO, nuk është shumë një le të themi një fantasi kjo. Eksakt pra. Dhe nëse prishet NATO, Turqia është më e ekspozuar ndaj një sulmi të mundshëm amerikano-izraelit. Jo, po jo, nuk më fal, shto dhe Greqinë. Me aq mundësi sa ka. Amerika nuk besoj që ekziston asnjë lloj plani apo strategji amerikane qoftë edhe njerëzve më ekstrem të gjitha natyrave, plani pra për të se ti beson për planin për Izraelin e madh prandaj. Ti se beson që po bëhet Izraeli i madh. E prek dhe Turqinë Izraeli i madh? Jo, nuk e prek direkt Turqinë, po e prek siç prek Irani, se edhe Irani nuk e prek në kuptimin gjeografik, po e prek në kuptimin gjeopolitik. Turqia dhe Irani, bashkë me Pakistanin, me që po duken tani nga deklaratat e fundit, janë pengesa për planin e Izraelit për Izraelin e madh. Janë kundër. Shqetësimi izraelit lidhur me Iranin ka lidhje vetëm me forcën që ka Irani për të, si thuash,
luajtur një rol të rëndësishëm në punën e rajonit të lindjes mesme. Ky është shqetësim, sepse të tjerët, faktorët e tjerë Nuk mendoj që po bëhet Izraeli i madh. Po nuk e shoh tani edhe për Nuk atë që mendon që Libani që kishte frikë ti po ulin Nuk tavolinën. mendon që Gaza është në ditët e fundit, që bregu perëndimor është ditët e fundit. Gaza nuk e bërjeshtoi, por Gaza nuk e vërtetoi që të ketë ndonjë plan. Po bregu perëndimor se pa e thon hapur, po bëj Palestinë, çfarë është Palestinë? Okay. Nuk e vërtetoi. Por Libani këto të tjera do kupton nuk kalojnë për te Palestinës. Okej, po një të tretën e Libanit e ka bërë rrafsh me tokën Izraeli, ndërkohë. E ka bërë të pamundur kthimin e atyre 1.2 milion refugjatëve. Në qoftë se Edhe në marrëveshje paqes ka ku kthehen. Libani është një shtet problematik, kupton, sepse nuk ka kontrollin në askush edhe për sa kohë që do ka shtet më problematik se Izraeli. Jo, shtet problematik në kuptimin që është lehtësisht libër fetar më problematik se Talmudi. Lehtësisht i destabilizueshëm, kupton, edhe ku nuk ka kontroll asnjëri, po Izraeli është një shtet i konsoliduar, i fortë. Po tjetër si shteti i Hitlerit nga 33 deri në 45. Krahasime me Hitlerin do të si unë do t'i bëj derisa dalë ligji. Pastaj do ta mbyll gojën se s'dua të haxhova. Tani ti je ateist besoj apo jo, se jemi në fund. Po, me sa të kam ndjekur unë ke qenë shumë kritik ndaj islamit. Çfarë qëndrimi ke ndaj Talmudit? E shikon si një libër problematik? Unë nuk e kam lexuar Talmudin, kam lexuar pasazhe dhe komente të ca njerëzve dhe shikoj ca gjëra të frikshme në Talmud. Po sigurisht, gjithë librat e shenjtë përgjithsisht janë librat më të gabuar të kësaj bote, të bibliotekës çdo njërit, janë librat e shenjtë. Te Bibla, Testamenti i Ri bën diferencën. Ka i frym tjetër, ka i frym përgjithsisht paqe, dashuri, kompasioni, tolerancë. Ka dhe aty janë disa momente, po janë momente janë përjashtime. Fryma e përgjithshme e Testamentit të Ri, pra çka ka lidhje me Jezu Krishtin. Jezu Krishti është një lloj hipie, do të thonë që nuk ishte warlord si Muhamedi apo si nuk e di, profetë të tjerë. Ishte një J.D. Vance thotë që ishte. J.D. Vance thotë që edhe Jezusi thotë që duhet marrë shpata. Vetëm një frazë në gjithë Testamentin e Vjetër është ajo, dhe që ka interpretime të ndryshme. Por Testamentin e Ri. Testamentin e Ri. Nësa Testamenti i Vjetër është libri i tmerrshëm, është më negativ se sa Kurani. Ka gjëra më të tmerrshme se Kurani. Beson se ekziston ky sistemi i vlerave judeo-kristiane? Ekziston, le të themi, një farë kuptimi. Judeo-kristian nuk di çfarë mund merret nga çfarë përbën pjesa judeo në Eksakt, pse unë sa herë dëgjoj më përzihet. Po janë vlerat që mund të gjesh te Testamenti i Vjetër. Fjala vjen 10 komandamentet, nuk janë Testamenti i Ri, janë Testamenti i Vjetër. Po ndahen tmerrsisht keq. Nga Dhjata e Re me Talmudin, divorci është i frikshëm, s'është as divorc, është luftë. Jo, problemi është që është ndarja, po Jezu Krishti vet, kur lutej, kur falej, i falej Zotit të hebrejve. Dakor, po çfarë thon që i futët për Jezu Krishtin? Okej, ata nuk e perëndi, s'është i biri i Zotit. Sigurisht. Nuk do rikthehet kurrë si Mesia do vinë nga linja genealogjike e Davidit, po digjet në ferr në një kazan me fekale të valuara, është i biri një prostitute që e ka zënë me një ushtar romak. Talmudi është i llahtarës, unë se kuptoj si mund të thotë dikush, unë besoj në vlerat judeo-kristiane. Kam parasysh, le themi, koncepti drejtave njeriut ka dalë nga një frazë që ekziston në Testamentin e Vjetër, ku thuhet që Zoti e krijoi njeriu mbi bazën e imazhit vet. Pikërisht nga kjo frazë, kupton? Se kjo frazë janë mbështetur të gjithë ata pastaj që kanë, le themi, kanë advokuar për konceptin e drejtë njeriut, që edhe përderisa të gjithë janë me imazhin e Zotit, atëherë çfarë drejtë ke ti që të diskriminosh ka dhe vjen gratë? Çfarë drejtë ke ti që diskriminosh njerëz me ngjyrë? Pikërisht, atëherë Talmudi duhet rrëzuar totalisht, sepse Talmudi i ndan njerëzit në xifut dhe në gojim. Dhe gojimet nuk kanë të njëjtin set të drejtash. Talmudi derish si xifutut. Talmudi ndan, nuk e di pse i revrosh Talmudin, sepse ndjenin time Talmudi është një, le të themi, është një kombinim i Toraut, që është pak a shumë Testamenti i Vjetër, me pak ndryshime, plus, le të themi, praktika
apo tradita e gjatë hebraike në rrjedhën e shekujve, praktika le themi rituale dhe gjëra e natyrës, apo qëndrimi që me vizioni për botën, apo qëndrimi që mbaret ndaj ushqimit, nuk hahet kjo, nuk hahet kjo, nuk vishet kjo, nuk vishet kjo, ditën e 7. Po ashtu ngjajnë shumë me muslimanët, që futet po të marrim atë pjesë. Jo, ja, muslimanët kanë huazuar, kupton nga Po s'ka rëndësi kush ka huazuar, po ngjajnë njëri me tjetrin, domethënë për sa i përket Ramazanit apo janë hebraike këto. Pastaj Islami i ka marrë, ka rëndësi kjo gjë. Janë hebraike, ata janë themeluesit e këtyre, le të themi, praktikave. po, Që nuk hahet mishi i dërit, nuk e han as hebrejt nuk e han mishin e dërit. e ti, Ose do bësh sunet. e bëjnë të pak. Edhe musliman. Po ata janë pionerë dhe këtyre praktikave. Agjërimi e kanë përbashkët. Marrive, apo Falje dy ditë kanë përbashkët. Kështu që edhe një herë, kupton, për mua libri më i tmerrshëm që kam lexuar është Testamenti i Vjetër. Pastaj vjen Kurani në listë. Unë kam frikë se kur ta lexoj do them që është Talmudi libri më i tmerrshëm. Është libri që nxit më shumë dhunë, më shumë racizëm, që u jep status ekstra 10 apo 15 milion shifutëve sa janë në botë dhe statusin e sklavit 8 miliard njerëzve në botë. Dëgjoj, ata janë në feja e parë monotheiste, edhe janë burimi, le të themi, i feve tjera. Profetët e tyre janë marrë dhe nga Islami, janë marrë nga Krishterimi, don Abrahami, Noe, edhe gjithë profetët dim, Adami vet ishin hebrej, sido që tani sot muslimanë thonë që janë gjithë muslimanë, që përfshirë dhe Jezu Krishtin. Me Mojsie, me David, pra, në këtë kuptim ata kanë patentën e shpiksit të këtyre, le të themi, librave të shenjtë, edhe ka një lloj marrëdhënie, aty ke sa duash izraelitë që e quajnë akoma veten të popullin e tyre, të cilët i përkasin e quajnë popullin e zgjedhur të Zotit. Vazhdojnë ta quajnë, madje edhe në Kur'an, kupton, kjo thuhet që izraelitët quajnë Nuk të duket fe raciste? raciste. Ky ka dalë si problem, le themi, ky lloj shqetësimi me Netanyahu. Për mua Netanyahu është Jo, lëre Netanyahu, nëse ti e quan veten i zgjedhur i Zotit dhe të gjithë të tjerët kanë lindur që të të shërbejnë ty, se kështu thon rabinët publikisht, i ke videot në YouTube pafund. po nuk Gojimët thotë e kanë për nder të na shërbejnë neve, janë të lumtur nëse ne i shërbejmë. Nëse na shërbejnë neve. Ky është një problem që e kanë të gjitha fetë, një lloj pozicioni autoreferencial. Për shembull, muslimanët thonë që Kurani Prandaj u morë me Talmudin pra se e ka dijet që e kanë shkruar njerëzit dhe është interpretim i shkrimeve më të vjetra. Dhe është shpikje e ligjit, gjoja bazuar në jo, po librat e vjetër. duhet të lexosh Kasiotën dhe do shohësh që kjo qasje autoreferenciale e kanë të gjitha. Islami thotë që Kurani është gjë e fundit, kupton? Është fjala e fundit e Zotit. Ata nuk lejoni, edhe dalin në një me vërtet, në një Zotit zgjedhë në një tjetër, dalin me vërtet. Islami nuk e quajnë, se e quajnë fjalën e Zotit, fjalën e fundit e quajnë Absolute. Fjalën absolute, Kurani, nuk kam. Edhe profet tjetër nuk mund dalë përveç. Ai ishte i fundit. Dakor, por nuk shikojmë thirrje për dhunë. Ku? Po kanë jetuar, jo, nuk po tallën fare, kanë jetuar që i futët nën pushtetin e muslimanëve me shekuj dhe nuk janë përsekutuar. Ndërkohë që po shohin katastrofa që nuk i kishim imagjinuar ndonjëherë që do të shikonim në gjallje. Se ne folëm për Bosnjën e për Kosovën dhe unë e quajta gjenocid dhe spastrim etnik atë që ndodhte në Kosovë dhe ti s'm kundërshtove, besoj që je dakord me këtë. Po Kosova në raport me atë që po ndodh në Gaza dhe në Bregun Perëndimor nuk ka të krahasuar. Sigurisht, për këtë S'ka të krahasuar as në gërsi, as në stërhollim, në sistem që është ngritur atje. Jemi në fund nuk e zgjasim dot më, po për mua është katastrofë. Dhe nëse ka një teokraci që ka prodhuar gjak dhe vdekje është teokracia e shtetit që fut të Izraelit. Ti vazhdon ta quash shtet si fut, ndërkohë 20% e popullsisë atje janë arab. Më fal, quhet zyrtarisht jo këto, por Jo, lëra si quhet. The Jewish, si do të thonë, ata që e kanë themeluar e kanë quajtur the Jewish State of Israel. Okay. Shteti që fut Izraelit, unë përdora termin zyrtar, njësoj s'po thoja Republika e Shqipërisë. Ti s'po thuash ti them Shqipëria, jo Republika e Shqipërisë. Republika e Shqipërisë e kanë quajtur shqiptarët në kushtetutë.
Dëgjoj, për fakti është që aty ke 20% është një gjë që unë e kam thënë edhe në Po më është një problem që do ta zgjidhin me kohë. Po, 20% arabë janë një problem që ata do ta zgjidhin me kohë. këtë se di. Po lexo se po flasi për ditë këta. Ben Gvir, Netanyahu vet ka thënë është shtet i çifutëve. Po duhet ta gjej, ta sjell në mision javën tjetër. Po si do zgjidhin? Do përzon 2 milion arab nga Gradualisht. Gradualisht. Gradualisht, ata nuk punon me plane 2 vjeçare. Kjo punë ka nisur 1895-ën. Kanë kaluar 131 vjet. Brava shpinës tënde vazhdon të jetë shkruar konspiracion. Po e mbyll me një batutë të s'është një batutë që ka thënë vetëm ai, po Beni Mami ma tha i fundit sa u përmend fjala konspiracion në bisedë, më tha mo konspiracion s'ka më. Janë gjitha të vërteta. Faleminderit për bisedën, Musnano. Hajde, kënaqësi. Këtu po e mbyllim emisionin. Ju lë takim javën e ardhshme. Mirupafshim.